Tani që realizum këtë filmin Gjirokastra e famshëm, ku unë kisha rolin e Enverit, më dhe një jam futi qik studimit e Enverit shumë e themeli, sepse të interpretosh figurë kaq të afërt historike, që është shumë e freskët edhe për mua, e mbaj mend shumë mirë, ti e mbaj mend shumë mirë, Fredi po e po. Do më dhenë, duhet që pa tjetër të kujtosh mirë. Jemi duke parë video, ndërkohë rolin e Enverit Gjirokastra. Duhet ta njohë shumë mirë figurën, edhe kam folur me shumë edhe historian, edhe njërës pranë ti, nuk po i bëj emrat edhe thjesht për etik, por e ajo që më kanë thënë, pjesa më e madhe e tyre kanë thënë, Enveri kompleksin më të madh të tërë jetës vetë politike, flas, ka qenë Beogradi, nuk ka qenë Rusia, frika më e madhe. Dhe pyes njërin për i tyri, i them, pse, njëri cili të unë besoj me ndimi ti, shumë serios, i them, pse, po sepse gjithmonë më tha, të që këtë Fredi mund ta thotë edhe më mirë, po a i më tha këtë gjithmonë, dera për në Tiran, hyrja për në Tiran, pra për në Shqiprin, që jemi sot, ka kaluar gjithmonë në përmjet Beogradit, si e perëndimorve dhe lindorve. Pra, gjithmonë Beogradi ka qenë shumë i fuqishëm në ndikimin e ti në Shqipëri. Dhe kjo nuhatet edhe të mbreti Zog, kjo nuhatet edhe me Ramën tani, që do me thënë, ka shumë të afërta lidhjet me Beogradin. Pra, ka qenë një histori e ka hershme ky fakti që Beogradi ka ndikuar shumë fort në historinë. Kjo që sa po the është shumë e rëndësishme dhe vërtet, sepse vërtet lidhet edhe me faktin e themelimit Partisë Komuniste, ku ishte pikërisht një përfaqësues i Jugosllavisë në atë kohë, i cili caktonte Enver Hoxhën atë mbledhje. Po gjithë Ballkani komunist ka qenë atë kohë, Manush. Jo, që të drejtoj grupet e ndryshme komuniste, edhe si njeriu më anonim aty ndoshta. Dhe faktikisht ky është fakt historik, Manush, që grupet komuniste shqiptare, grupet e atërshme, si ku pa u themeluar partia, kishin kryesisht përbërje ortodokse. Dhe në mbledhjen e themelimit partis, kanë qenë vetëm dy musliman, Enver Hoxha dhe Kemal Staf, artitetit kanë qenë gjithë ortodoks. Pra, të lë një loj, unë të imi e shaludim, unë nuk përja për të sigur, po, të lë një loj ideje, sepse shiko, ne ishim i vetëmi vënd që kryuan parti komuniste pa pas klasë punëtore. Djetë që komunizmi mbështetjen masën e tit madhe e ka të klasë punëtore. Të këtë zhvillimi industrisë. Ne ishim katun turk, në kuptimin jotë kështë fjallë. Ne ishim produkt turke, ne ishim të zhvilluar industrialisht. Ne nuk ishim klasë punëtore dhe u bëm me parti komuniste. Pra të letë nuk hasë qik ajo që flitet, gjithmonë histori shqiptari, që partia komuniste shqiptare ka qenë dege, ose në më sakt e themeluar nën tutelën e Partisë Komuniste Jugosllave. Manush, duke sigur, më dëgjoj Manush. Vetëm një sekond, përpara se të kalojmë tek Bledi, më jepni edhe një herë ecjen e Nëritan Liçës, sepse e ka qarë Enver Hoxha. Vetëm ecjen, ajo nuk është pjesë nga filmi, për të sqaruar, nuk është pjesë nga filmi, është një ecje ime në obor të vilës Enver kur gjironin, po. Kishte një rol. Nuk është pjesë e filmit. Është gjë. Gojdona Manush, qoftë më dëgjon që edhe gjatë protestave në mbrojtjet e teatrit, Nëritani ka shfaqur shenjat e një diktatori të vogël, i cili kërkonte me çdo kusht që këtë teatr ta mbronte, bishaka. E parakaluam një